Drejtat e njeriu dhe qështit e pakicave Emilia Regjepi në bashkëpunim me organizatën ndërkombëtare të komuniteteve ka mbajtur sot takimin e dytë të forumit për komunitete jo shumicë në Kosovë. Regjepi aty tha se bashkëpunimi me ICON ka sjellur rezultate të suksesshme në shumë projekte të cilat po realizohen pikërisht për komunitete. Ndërsa sekretari gjeneral i ICOs me sedi në Londër, James Holmes, ka thënë se qëllimi i tyre është mbështetja iniciativave me ide për komunitete e tyre, andaj kërkojnë nga organizatat që ta shtojnë bashkëpunimin me institucionet. Palet e përfshira në këtë organizim bën edhe një memorandum qëllimit të cilit është të avancoj integrimin e komuniteteve jo shumicë në jetën politike, sociale, ekonomike, arsimore dhe kulturore në Republikën e Kosovës.